Rimir mëngjes edhe një herë të gjithëve, nëse sapo jeni zgjuar, bravo ju qoftë çqumash pas keni qenë e para kjo. E dyta pastaj keni humbur recetën tonë të parë, të cilën ne kemi bërë, kemi realizuar, kemi vendosur në furrë tavën me kuskus që jemi duke ju propozuar ditën e sotme, por kemi edhe një tjetër recetë për ju sot. Po, çfarë? Edhe kjo e thjesht dhe futet ke recetat e verës. Thjesht i kemi shtuar pak djathra. Okej. Qofte? Prapë e verës është edhe me djathë, jam dakord unë. Qofte me? Qofte me kungull, por që do të mbështillim pastaj me pec sfoliat. Është pak sa e veçantë, E veçantë është. Qofte kungulli, prapë. Po, qofte kungulli, po. Qofte që s'ka mish, prapë. Prapë, s'ka mish. E dyta këtë javë, që ta dish të... Po ha kumbla ti, Alban? Po ha kumbla. Misollën kumbla. Edhe ishin jo vetëm të bukura, po dhe speciale. Të ëmbla. Të ëmbla të mira. Të shkëlqyera. Po. Aq të mira sa s'ka. Edhe si rri. Edhe di stafi. Edhe di si rri ai. Jo, nuk i kishte sill për mua. Ky është problemi. Kishte sill për të tjerë, po unë thjesht i mora. Po. Atë ta shpjegoj pra në më lotë hak të vazhdo. Qoftet me kungull janë shumë të thjeshta. Thjesht do marrim dy kunguj, pak djath, djath ricotta, ashtu parmegjana, ose djath Philadelphia, ose djath të bardh, çfarë djathi të dëshironi ju, dhe do marrim dhe ricotta. Ricotton që e dim të gjithë që është gjithë pakrim. Pak majdanoz, një kokër vezë dhe buk të thërmuar të cilën e kemi për efekt lidhje. Këto qofte, pas i të bëjmë në formë brumi, do t'i kalojmë në tiganë për t'i skuqur, dhe pastaj do t'i lëmë pak të ftohen, dhe do t'i vendosim si për një petë sfoliat, do t'i mbulojmë dhe me një petë tjetër sfoliat, do t'i presim në formën që duam, dhe do t'i kalojmë pak në tiganë. Kaq. Krem djathi është ai, ajo firma që tha Florenca nuk ekziston fare. E për është krem djathi, jo s'ke fajti. Jemi mësuar ta quajmë të tillë. Nuk ka. Është, ku ti, do t'i vë në emër tjetër, do shpi në emër që ti vë që të kondohet pak. Pa tjetër, asajt etiketës, ta që bëjnë trektit, është ti ngjisi një letër krem djafi. Se kanë problema ta. A shua? E kanë problem, unë, ata regu janë. E po, na kanë borgë, më duke se e kam thëmë dhe njerë tjetër, që dy herë, na i kanë borgë. Më jepi grafikën, s'ka problem pare. Më jepi grafikën edhe i shohim për bërësit, pavarësisht që Florenca bërë një rezume, por unë kam përshtypjen që kur e kemi vizualisht, kur e shikoni aty të shkruajtur, unë ngelet më shumë në memorin tuaj. Kështu që themi dhe njerë për bërësin, ndërkohë që Florenca vazhdo me punën grin kungujt, njërën e ka grirë, të dytin po e grin tani. Atëherë, qofte kungulli ose me kungujt, po kështu është kur ha kumbulla. E pa e, që të bëjtë të shkajtët. Me dhe sfoliat, 250 gram kungujt, 250 gram ricotta, 50 gram djath grana, rikotën të zëvëndsojeni nëse të shironi me gjiz me krip, ose pa krip, varet nga shijet tuaja, grana nuk zëvëndsojnë, djenë shumë keq, s'kam që pëj, një vez, 50 gram bukë thërmuar, një pec foliat, majdanoz, krip dhe baj për skuqe, ka që duhet? Po. Unë vazhdoj ha kumbulla, po ishin shumë të mira. Nga i kishe marti këto, të qa zone ishin? Kumbullat, alo, kumbullat, qa zone? Tiron, pa e tiron sa e di unë. Se nga ka rrëthuar Tironësit për qa zone. Kino, o, tu afërë? Pse për kemi në në kino studio këshu kumbullash? Se dhja unë. Ku e kam kripën, Alban? Kripën? Po. Ja, ja, kam këtu. Ja, ku është. Ti edhim një lukë kripë. Ti edhim majdanozin. Pasi e kemi grirë kungullin. Një tufë majdanoz duhet. Do t'i hedhim vezën, edhe djathra. Edhe djathra, kremin e djathit dhe? Edhe ricotën. Edhe ricotën. Bukën e thërmuar? Po, do t'ja hedhë. Pastaj. Në fund, Albanat. Bëjmë një përzjerje, shumë të thjeshta janë dhe këto. Të mira, të thjeshta. Janë gjitha verore, shiko, nuk për japim kotë këto receta, që ta dini. Sepse shumë zetë jashtë. Po jo, po do ikin në pushime, shumë kanë shkuar në pushime, shumë do ikin për pushime tani në 15-2 ditëshin e dytë të korikut. Edhe gushtin pastaj komplet. E i boni, të unë kam gjithë mund frikë. Edhe granën? Jo granën,
bukën e thërmuar. Bukën e thërmuar, na fal Alban. Kam gjithmonë frikë kur shkoj për pushime, jam shumë merakli I kuzhinës, pra do të zgjidh shumë mirë ku konsumoj ushqimin dhe kjo është një mënyrë. Pse jo? Ja ti përzi mirë. Me lugë do t'i bëj në, në tigan, kështu që nuk do t'a përdorim dorën fare. Okej. Okay. Po, po, pa tjetër. E kisha bërë gjysmë gati. Po. Edhe kjo është ngrohur. Po. Ta ndez dhe atë? Po, ndizem, ndizem. Po ja, ti skuqe mjerë qoftet. Kështu që më vonë. Po. Se procesi do jetë kështu, qoftet do bëhen, po. Pastaj me një pecë foliat, që e ndajmë në dysh, po, do të shtrojmë. Do të shtrojmë edhe do shtohet pastaj pjesa ja, e... Ja, ti shikoj nga mvisat si do të bëjmë. Kjo mund bëhet me çfarë do qoftje. Po. Edhe me qofte me mish. Po, edhe me qofte me mish. Po, bëhet. Tava jone kuskusit po bëhet ndërko. Po. Ajo është një tapë shumë e mirë, Alba. Shumë e mirë. E freskët, e mirë, e thjesht, e shishme, e bukur, gjithë mirat ka aty. Ajo ka njerë vlera ushqyese, ajo shumë e shëndetshme. Kuskusi është fantastik. Po të duan amvisat, këto mund t'i kalojnë edhe në, në gran, në buk të thërmuar, para se t'i skuqin. A, por, por unë jo, nuk do t'a bëj. Okay, si të do t'i kaloj kështu. Do më bësh gati një... Një pjat? Po, një pjat. Okay. Mjafton kjo besoj kjo e bardha? Po. Apo du ti më e madhe? Jo, s'ka gjë. I vendosim dhe si për njëra tjetrës, po... Po, s'ka gjë, po. Po, s'ka në gjë. Qofte janë? Po. Më mos e kemi vendesur gabim ne, jo. Jo, jo, mire ke vendos, mire të banë. Se helbete. Ja, më duke se është bërë, ja e vendosim një. Ja, nuk është bërë. Se? Akoma, jo, ba, e se është bërë. Po ja, filloj e. Po, pa tjetër. Ta kalëm qiktu se më duke të kalëvizur. Okay. Jo, pikë se kishë mbi vatra. Po ja, mor Alban. Po është vatra madhe mi, po regullë është. Okej. është vatra pak më madhe. Ja, se filluan Alban. Abash, abash, dhe fillojmë edhe I bëjmë po. Edhe këto qofte, qofte kungulli. Ju kemi thënë që ka pa fund opcione përse për këtë pjesës e qofteve. Po. Jo vetëm qoftet me mish, ja u thash edhe njërë tjetër brënda kësa jave, sepse bëm edhe qoftet me qaj, bëm edhe qoftet me patate. Me patate. Bëm edhe qoftet me patate. Dhe këto janë qofte në fakt të cilat janë shumë përshtatshme për vegetarianët, por janë përshtatshme edhe për tani për këtë kohën. Pse do thoni ju? Po sepse është më I sigurt kungulli dhe patatja se sa mishi. Ose mishin do ta gjeni në një vend që ju keni vërtet besim. Tepër I sigurt. Absolutisht. Përndryshe, do të keni shumë kujdes sepse ambulancat, ambulancat nuk pushojnë me jo, helmime. Jo, atë timne. Me helmime. Pa, është rrua, rrua uni shumë, rrujeni shumë. Edhe fëmijëve mund t'ja u bëni këto pra të konsumojnë ushqim serbes, të konsumojnë ushqim të cilin e keni të sigurt kur e gatuani, kur e konsumoni, e dini se çka brenda. Unë e kam shumë e rakë këtë pjesë, mund të bëhem I bezdishëm, ju kërkoj ndjes për të gjënë, por më mirë të bëhem I bezdishëm, se sa mos t'ja u them fare. Shqetësimin tim. Vazhdojmë dhe gatuajmë, dhe ko ham edhe kumbulla. Për që ka këshu kumbull binjake, që kanë dy. Kujdes kur hatë kumbull binjake. Që? Se që ka? Ta them pastaj. Është fjallë turpi? Jo. Po që thonë? Po do bësh binjak. Aha. Falem dirë, e lash. Pse, u trëmbe? Binjak është e vështirë. Ato nëna që kanë binjak, nuk e di se si a dalin. Tigani duhet këtë shumë vaj, e? Am visa ta kënë parasysh. Duhet kënë shumë vaj. Ja, lërë të të piksen njërë. Piksen nuk ka problem. Kemi kohë, jemi në regull, pa. Jemi shumë mirë, më jepni edhe njërë grafikën, të shohë njërë përbërësit, pastaj sigurisht do të vijojmë edhe me një klip, kuskusi po bëhet gati, ndërko... Do të nëzirë I ja, dhe pak, edhe pak, e lëmë edhe pak të më pikset mirë. Pa. 250 gram kunguj, 250 gram ricota, ose gjizë bakrip, ose gjizë me krip, si pas të shirës tuaj. 50 gram djath grana, një vez, 50 gram buke thërmuar, një pecë foliat, majdanoz e krip, dhe vaj për sku që ju duhet për të realizuar qoftet me kunguj dhe sfoliat.
jemi në gjysmën e procesit. Pse do thoni ju? Po sepse qoftë ne i realizuam dhe jemi duke i skuqur, ama kemi dhe kombinimin që do i bëjmë këtyre qofteve me petën sfoliat. Do ta shikoni procesin pa diskutim në ekran, ndërkohë që lëm Florencën që të mpiks apo të skuq aq sa duhet pra qoftet, sepse duke qenë se janë qofte pak të lëngshme, këto duan një më shumë kohë normalisht për të mpiksur. Dhe ndjekim një klip, një produkt i cili sigurisht do të vinë në radhë si çdo ditë tjetër kur ne sjellim produkte, propozimet tona për të gjithë ju, për të njohur jo vetëm në konsumim, por edhe për, apo në gatim, por edhe për vlerat të ndryshme ushqyese që produkte të ndryshme kanë. Kështu që ndjekim produktin dhe rikthehemi vetëm pas pak. Jemi në proces pune, ne vazhdoni ju, nuk ka gjë. Ndrojmë çik vajin. Po. Sikur duhet të ndodhi kjo. Po, sikur s'më pëlqeu ai vaji kon drejt. Se? Po ku ti unë se si mund të ka ai tjetri. Ai tjetri. Ky tani po pra? Është shumë mirë. Tani vazhdo ti. Me qoftë, s'ka problem, se unë do të tërë tavën e kuskusit. Kuskus. E ju kam thënë edhe njërë tjetër që gjermanisht kuskus i thonë puthjes. Kus. O, sa e mirë është bërë kjo. Ja, prit. Më duhen dy pece. Peceta, që që unë do. Nuk po shof nga ty fare, Alban. Po shi fare, se kjo është e sigur që nuk më hapet. Po, është bërë speciale, po. Po kemi këtë që e ka shpikur frëngu. Atë kështë. Për pak! Për pak! Po shpëtua. Për pak edhe do u thyen të se është gjam. Po pra, thyen të gjitha derë dhe mbyllja emisionin fare pastaj. Dhe një kosisht jepja dhe dorheqen se s'mundem më, po të shkatroj dhe një recetë. Ja të ke keni recetën e parë që Florenca ka propozuar për ju sot. Shikojeni sa e bukur është. Kishim shumë të drejtë kur ju thamë në fillim që realisht do t'ju pëlqej sepse është shumë e mirë, e shishme, e shëndetshme dhe ngjan shumë e bukur. Dhe bërë shumë mirë që shtova të specin e kuq se i ka thënë shumë. Po, pra, kolor, kolor Alban. Tava e kuskusit me zarzavate ose me perime e kemi realizuar duke përdorur 200 gram kuskus. 4 domate, një spec jeshi, një kungull, borzilok, gjysmë limoni, 100 ml vaj ulliri, 100 ml vaj ulliri dhe gjysmë luge me kafeje me shafran. Pasi keni bërë gati kuskusin që është produkti më i lehtë i mundshëm për të gatuar, do të thonë harrojeni orizin, ku diun harrojeni produktet e tjera, kuinoan, kuskusi është super super e thjeshtë me raportin 1:1. Nuk zihet fare. Ja. Thjesht i hidhni ujin dhe mirëpafshim. Po. Unë i hedh ujë të valuar kur e bëj vet personalisht. Nuk është domosdoshmëri, hidhni dhe ujë normal, nuk ka asgjë. Unë i hodha ujë normal. Absolutisht. Dhe ai e ka vetin që ta thith derisa të zbutet. Më pas, ai është gati për të konsumuar. Kuskusi ka një veti të jashtëzakonshme. Vetia e tij e jashtëzakonshme është që shkon me gjithçka. Që do thotë mund ta bëni kështu siç e kemi bërë në ditën e sotme me perime. Por mund ta bëni me mish. Mund ta bëni me peshk. Mund ta bëni, ku diun, me gjitha llojet e kombinimeve të perimeve, mund ta bëni byrek, tha Florenca. Po, mund të bëni byrek i cili është në mbushjen e vet ka kuskusin. Mund të bëni speca të mbushur. I kam provuar. Po. Në vend të rizit, po. Speca të mbushur, provojini një herë kuskusin, se më besoni që do jetë një shije ndryshe që jam i sigurt që do ju pëlqej. Dhe provojeni. Unë i kam provuar për vete, në fillim isha kështu, po çfarë është kjo? Ku është orizi, pastaj më than, "Ha, ha, je lëri dhafet." Po, nuk i provove. Gjërat nuk duhet. Mund të japësh mendim. E vërtet. Nuk duhen paragjykuar në mënyrë kategorike, jo vetëm produktet pa asgjë. Po. Dhe më pas ju e kuptoni se sa e mirë është bërë. Çfarë ka bën? Jo, është shumë e mirë. Kuskus, unë dua shumë kuskusin, prandaj. Në shënd të produktet më të mia më të preferuara. Ja sa të skuqen. Është i vetmi produkt dietik i imi preferuar. Po, është i mirë Alban. Vetëm atë kam. Të tjera të kështu që janë kështu si. Edhe duhet të zgjedhësh dhe cilësinë, a? Po, po ka disa lloje. Po pra. Ka edhe kuskus kjo... mos gabofsha është misri, ka edhe po. Ndryshe gruri janë disa lloje. E njëjta gjë që ndodh edhe me bulgurin. Po. Bulguri po gjithsesi është gruri, po gjithsesi. Po. Ja, Alban, të bërë edhe kjo. Dhe bën qoftet. Po.
Ja dhe tre copë bëjmë këtu edhe s'kamë. Edhe shtrojmë petën. A ti çamë çfarë regjia pak më përpara gjatë reklamave? Çfarë? S'po më fliste gjysma e stafit. Pse? Ku thash ç'keni, pse s'po flisni? Po nuk e di ç'i ke thon Florencës ti, më than. Ç'ai ka? Pse? Po ja, po bën gjëra dietike, nuk bën. E pula e kofsha, po gjithmonë do gatuajmë ashtu ne. Po. Do gatuajmë edhe gjërat të cilat janë për ata të cilët i preferojnë, nuk janë mishngrënës. Po, thjesht e zgjodha një javë që t'ishte javë lehtë. Shumë mirë ke bërë ti. Si javë kështu. Po ma vën mua fare. Si javë agjërimi. Sekond tjerë. Çfarë më lëviz? Jo, s'ka për të lëvizur, po it's only rock and roll. It's only rock and roll, është vetëm rock and roll, kaq, nuk ka asgjë. Edhe kur e vesha këtë bluzë, më tha vajza, ua mami, po çneti, i thash ti është më pëlqen. Se si the, kaq kam lindur unë. Po pra, s'kam shumë një herë e re. Po pra. Nuk e di unë që është rock and rolli. Po pra, Jo, me kohë. Semi vetëm treja duhet i veshin këto bluzë? Jo, shumë mirë, po pëlqen shumë, shumë, shumë. Shumë bluzë e bukur. Po pra. Ka një mesazh të bukur. Po. Sidomos e veshun nga ti. Po pra, kështu që... Kështu që në regulli e, ha, që keni. Me qofte, ju pëlqen qofte, te i pëlqen qofte të safit. Po. Ja dhe këtë do bëj, hiqë Alban. Po janë pa mish. Hiqë Alban atë tasin. Këtë, hiqë të. Ato konsumohen dhe këshu, por tashi do t'i bëjmë një mënyrë Jo, jo, shumë largohet pak atë Alban. Mirë është. Rrinë, rrinë, më bëjnë ndaj batut në vesh, e kufje të më thënë, që ma më shpërqendrojnë. Po. Kërkojnë akoma plëncë. Akoma se kanë kuptuar që nuk bëhet plëncë në këtë studio. Po, pra, vazhdojnë. Jo, nuk vazhdojnë. Vazhdojnë. Kukurec e plëncë e kam thënë, mos më bini të bije në përsëritje. Njëherë bëra gjuhun edhe ti vare të rritë. Qa kesot për drejt gjuhë? Qa hëngërësot gjuhë? Jo, më shkrive, nuk kam që kundra më shkrive, po gjuhës po, ose tru. Jo, kundra më shkrive kam unë, s'para më pëlqenjë. Oke, ja. Që ngresot lap, e të bërshme. Takohen dy zonja, dy komëshie. Po. Të keqen si e mjësie, që ki gatuar sot për drek, lap, merë. Recet horror. Ta sjell këtë petën aty unë. Ta sjell është Alban. Tali, kjo peta, në ka qëlluar pak e butë, nuk e di pëse. Po s'ka gjë, se do t'a regulojmë. Të mbyllim. Qa këtë receta, me vërte receta horror fare. Gju, qa hëngre tru, qa hëngre stomak, plëns, ose ku di unë, sy? Jo. Seriosisht e ke? Jo. Jo, Alban, që është ajo sy? Sy? Ta pastrojmë pa këtë? Këtë, se nuk e shikoj do të këtë. Edhe këtë. Si shikoj do të ato mbeturina. Qarë ka, pëse qeshin, Alban? E kanë me mua. Se s'po, vazhdoj me anatominë, unë qarë, qa s'harë, shu që prandaj, po rri. Jo, e të fikur e kemë, të ndezim. Të ndezim pak, pra të jetë gati, sa të bëj gati unë këto. Këto këtu, a? Po. Ja. Tani, shikojni pak të procesë shumë në nëzishëm. Se këtu hynë lojë tani sfoliati. A të bëj pak si shefat, se shefat e më dhejnë për guzhina, bëjnë flake, këshu gjëra. Të bëj pak ty mund? Bëj. Alban, të qëna bërë, më qëna bërë në ciklose, në ciklose. Në dogje, në përcëllove. Ua, po si sri pa bërë zarare, mërë Alban. E, po një këtë bëjë unë. Pu, pu. O të ha, o të bëjë zarare. Sot në duke të bëjë të dyja. Po saj prapë që je. Qa të bëjë, nuk rritotë? Në vënd të më ndimosh. Unë të ndimoj, po më thuaj qëfar. Po me zarare më ndimon. E, po tani qikë.
janë këto efektet anësore që quhen ndryshe. Kam dhënë efektet e mia anësore. Më jepni edhe një herë grafikën e të dyja recetave tani, sepse jemi edhe drejt përfundimit. Nuk besoj që do arrijmë dot të përfundojmë të gjitha recetat që jemi duke bërë ditën e sotme, se është ora 10:10 po vete. Kështu që sidomos të kësaj recete një herë ma jepni grafikën në këto momente. Po. Hiqni mendjen nga plëmci, po më jepni grafikën. Ja. Qofte me kunguj dhe sfoliat për të realizuar këtë recetë ju nevojiten. 2 pika. Jo, nuk nevojiten 2 pika, domethënë 2 pika në fjali. 250 g kunguj, 250 g ricota, 50 g djathgrana, një vezë, 50 g bukë e thërmuar, një pecë sfoliat, majdanoz, krip, vaj për skuqje. Ka që duhet. Tani, i kemi vendosur në... I kemi veshur më sakë me petën sfoliat, dhe do t'i... Kalojmë në tigan. Në tigan, pra do piqe në tigan. Nuk ka nevoj për indyr, se vetë peta sfoliat ka indyr. Nëse të shironi, mund t'i kalon edhe në furë. Kam t'i penon mund të kalon në furë. Pa, tjetër. Nëse duan. Po. Jo, ne do t'i kalojmë. Jo, nëse duan, ne do t'i kalojmë këtu, po. Po. Japim opsione. Ishte shumë... Shumë e but, ishte ajo. Shumë e but. Ishte shumë të drejtë, sepse ishte... Ishte shumë e but. Një bet sfoliat e lodhur. Jo, Alba, mos i vë këtë epitet. E lodhur ishte. Pse lodhur? Ishte e lëshuar, pra, ishte e lodhur. E lodhur nga jeta. Ja. Bëjmë ato të tre, edhe tre dhe jemi në regullë. Oke, shumë shumë mirë. I presim sa të marrin një faqe të... Po, se bëhet shumë shpejt peta sfoliat. Do të ta servirë, apo dalëm atë kuash? Po, pa tjetër do të ta servirë. Do të ta servirë, në regullë. Të marrë një pjatë, cilën pjatë, ja, këtu. Hanë i qoftë e ti. Jo, po ta provojmë, tani, që shkjo? Pa tjetër. Dhe tani më greu stomaku, zë më nga këshu kumbulla. Êshtë në zetë kjo? Êshtë, e? Ja, ja. Ja, nuk është. Nuk është në zetë. Njëm, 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 njëm. Ha, si të duke? Njëm, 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 njëm. A shua? Si të asë do, tani plasë vetëm e tingu jënë. Po kërkoj e një thik. Shumë e me. Të merësisht e mirë. Të merësisht? Edhe të merë? Edhe të merë edhe e mirë. Po. A, të tapëm e kështu? Okej. Të rrion këtu gatë, vetëm të marrë një spatullë. Po. Për ta... Po kjo bën punë, besoj. Pse mos të bëj punë? Po kjo bën punë? Lësho ka një aromë kjo. Shumë e mirë. Shumë e mirë, realisht ka dalë shumë e mirë. Për te, se ju mendoni gjithmonë që përshaka... Ja, do prapë. Edhe kjo do prapë. Realisht të shumë e mirë. Kuskusi ka dalë i shkëllqyër, edhe qoftet janë shumë të mira, pastaj do japë verdikti në fundë. Për qoftet e mbështjela. Ma kalot tavën andej të lutem pak, Alban? Nuk është. Ja, nuk është nëse. E më lukem pak, do. Se më bandot? Jo, për më është nëse. Jo, mor, Alban. Ja. Me të regoj i këtë qikë duart? Ja, ja, shumë të mirë. Me vishë i ke, apo i ke me hekur? Nuk e di, nuk të... Unë se dorojë do të të cilë fare. A ke ndo një fobiti? Frikë nga diqka? Ja. Asgjë? Frikë nga asgjë? Asgjë. Bravo. Nga asgjë. As galercia? Jo, në aeroplan se kam problem fare. Jo, mi adho në aeroplan se kam fare problem, po lartësit i kam frikë. Po? Se në aeroplan duke se ku jam në autobuz. Do dhe pak, do. Ta lujemi qik gjallë pësi për unë këta? Të të lujesh. Të? Jo, jo, se të peta sfoliat pak ka. Uli temperaturën, temperaturën. Po. E ula. Se në shpëton në një detaj këshu edhe harojnë. Ja të kuskusi, ke dhe bërzilokun atje, dhe... Dhe pjata është... është gati. Dhe dyta duhet... Tani nuk kam më ko fare. S'ke ko fare? Jo, pa e kam 10-13 minuta. Po pse, mor Alban? Po që të bëjmë, Florenca? Ka që kam kohën? Sot bile si jam këshu, lirë shumë fare, po prap. Një pjatë kuskusi elegante, e shishme, verore, dhe i bëftë mirë kush do të hajë.
pa tjetër. Ndërkohë, vetëm rotulloj Florenca. Po, ja do ta kthej. Ja, ja, okay. Jo, mori. Ah, okay. Ja, mori Alban. Vetëm sa për të treguar rotullimin edhe do ta mbyllim sepse kam pamundur të vazhdoj studi. Ja. Speciale. Shumë të mira. Vetëm më mbaj pak ti gamin, Alban. E do pijin e nga kraut tjetër dhe ja. Janë perfekte. Të lumë shi duart Florencë. Asgjë. Faleminderit shumë për gjitha recetat që ti sjell çdo ditë në program. Po. Me Florencën do ndahemi këtu, recetat tona pa diskutim që i gjeni të gjitha të shfaqura në rrjetet tona sociale, duke filluar që nga kanali ynë zyrtar në YouTube ABC News Albania, pastaj edhe tek abcnews.al, por edhe në faqen tona zyrtare në Instagram dhe në Facebook ABC e Mëngjesit. Me Florencën shihemi sërish nesër po. Me të tjera receta. Bashk shihemi vetëm pas pak.